Një murale në rrugën e kombit me flamujt e shteteve mike të Kosovës. Kështu ka zgjedhur ta kujtoj piktori Abdulla Sope 25 vjetorin e nisjes së bombardimeve të NATO-s në Kosovë, por edhe qëndresën dhe luftën e UÇK-s për çlirimin e Kosovës. Kjo murale sipas piktorit, që dikur ka qenë pjesëtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, është një mënyrë falënderimi ndaj atyre shteteve që Kosovën nuk e lanë vetëm në ditë të vështira. Dëshira, pasioni, kur njeri ka dëshirë, kur lindi ideja, po thonë, gjithë shka realizohet. Thjesht, dëshira. Kjo punë ka, dhe me thonë, 5-6 ditë, nuk ka më shumë, dhe me thonë, punë e copë, jo, interpremi e qashtë. Për kombin të, ama diçka këta janë Amerika dhe Anglia, janë të veçanë. E Shqipnisë? Pas diskutohet e Shqipnisë, aja flamurë jonë. Në qitë këta shtete, ke uhtu në herë? Të ndo njëri të tyre? Po, po. Do me thonë, për realisit prej Çekisë, Austrisë, në Slovenie kam punuje, Turkije ta shem kam këtë e fundi Gjermanie, pa tjetër, Italie, do me thonë, Suedi, këta pjesët nuk kam qenë, do me thonë, ka Evropa që e lirë pak ma afër. Gjithçka e ka kontribut personal duke e cilësuar investim të vogël, por me vlerë të madhe. Çdo gjë që e shihni këta punohet me shpenzimet e mia, sepse nuk kam nevojë dikush të më ndihmoj as të më afroj ndihmë. Nuk do, është një gjë e vogël që unë mujt t'ia dal edhe vetëm kësaj. Edhe çush e shihni këta janë flamura, gjithë që janë miqtë e Kosovës, që na kanë ju, folin mirë për popullin tem të Kosovës, ta marrë parasysh edhe për popullin e Shqipërisë. Se da jemi një, do të abim me ditë gjithë shqitaria, ko? Edhe kur simboli jem, do me thonë balon, ose eksiston në shtetet e këtyne, pse mës të eksistoj edhe flamuri i këtyne këtu? Ka zgjedhur vendin më të dukshëm në rrugën e kombit, në segmentin Morim Prizren. Për Abdullajin, ky projekt nuk do tjeti fundit. Qdo shqipar, kja kujtëm se këta jenë mishtur, ta kanë kan t'i muë, edhe qaja është. Po në këtë vend, si këtë vend është gjithmonë kuptuar, është në vend që bjerë në sy edhe. Abdulla Sope me profesion është murator, por dashurin për pikturën e ka të hershme. Unë me profesion jam murator, por nuk e di edhe prej vogël kam pas dëshirë vizatimet. Edhe me thonë ishin kushtet, jo kushtet i kam pas kushtet, po ishin kushtet atë nësaj që nuk shkova ta vazhde shkollëve pikturës edhe njëta në qëtë profesion qka jo. Abdullaj ish pjestari UÇK-s, sot veterani saj, kishte tjetër pritshmëri kur u fut në radhët e ushtris. Qka kam mendua, une nuk ka dalë, unë kam mendua se do të bona një, po na u bom, si thëni fjallë populore, pik pes. Edhe, dhe me thonë, jom pak i shgonimin prej qeveritarve tonë, jom pak. Po qka tonë, kryesore është mirë, është ma mirë si që shemi kanë. Dhe me thonë, kemi lirin, për para nuk kemi pas lirin, sot përën pakëtën kemi lirin. Në qërshorë, Kosova feston 25 vjetorin e çlirimit të saj. Fushata bombarduese NATO-s që zgjati 78 ditë përfundoi më 10 qershor të vitit 1999 pas miratimit të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s me kapitullimin e Serbisë dhe tërheqjen e forcave të saj nga Kosova.